Fondacioni Bamirës Hollandez me Misa në vazhdim e ndihmave për Shqipërinë dhe kryesisht për të ardhurit nga Kosova ka sjell sot në rrugë ajrore ndihma dhe materiale të tjera humanitare. Në këtë ndihmë përfshihen edhe 6 autoambulanca të pajisura me gjithë logjistikën e duhur. Ato së bashku me një sasi medikamentesh janë çuar në ndërmarrjen e furnizimit me bana, nga ku do të bëhet shpërndarja. 2 autoambulanca të tjera të sjella si ndihma greke janë çuar në Kuks, ndërsa një numër tjetër janë shpërndarë në institucionet shëndetësore të Tiranës. Në lidhje me këtë fluks ndihmash, Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Fatmir Brahimi shprehet për televizionin Klan. Përpara se të fillonte emergjenca e Kosovës, bëm një vendim me qeverinë dhe krijojmë mundësinë të gjitha spitalet të merrnin furniturën vjetore me prokurim të drejtë për drejtë në Fufarma. Pra, u kriju një farë furnizimit për spitalet. Unë nuk kam shiku në një mënyrë ose shteg abuzimi dhe tashi, shpresojmë që mos ketë as në të ardhmen. Rreth 500.000 dollarë është vlefta e ndihmave të sjella nga Shoqëria Islamike Relief për të ardhurit nga Kosova në qytetin e Shkodrës. Në kontingjentin e fundit të ndihmave që kanë mbritur në këtë qytet, përfshihen edhe rreth 230 çadra që kapin vleftën e rreth 80.000 dollarëve. Prej ditësh në këtë qytet vazhdon aksioni i përcjelljes së ndihmave, ndërkohë që fluksi i të ardhurve në ditë në qytetin Verior kap shifrën e rreth 1.000 vetëve. Agjencia Ebraike ka sjell kontingjentin e parë të ndihmave humanitare për mira të ardhur nga Kosova gjatë ditëve të fundit në Shqipëri. Është një kontingjent që ka vleftën e rreth 1 milion e gjysëm dollarëve që kanë mbritur në Shqipëri përmes kujdesit kompanisë izraelite Albania Construction. Ndërkohë që sipas agjencisë Ebraike në Izrael vazhdon grumbullimi i ndihmave për shqiptarët e larguar nga Kosova dhe të vendosur në Shqipëri. Vetëm gjatë një nate në Tel Aviv, pas një maratone të shpallur nga kjo agjenci, janë grumbulluar rreth 800.000 dollarë në adresë të ardhurve nga Kosova. Ndihmat e mbritura përbëhen prej ushqimesh, veshjesh dhe pajisjesh të përdorimit të gjerë për të ardhurit.